Sot, shteti i Kosovës feston për vjetorin e shtatë të pavarësis, më shtatë mëdhjet shkur të vitit 2008 në një seancë solemne. Kosova u shpal shteti pavarur që dërina atë kohë administrohe nga umniku. Shpalje së pavarësisi ka paraprir një procesi gjatë që nga viti 1989, por edhe maherët ku populata shqiptare nuk ju ka bindur as një regjimit komunist dhe atyre serb të ishë Jugoslavisë pas suprimimit të autonomis në vitin 1989 nga ishtë diktatori Slobodan Milosevic. Me këtë rast, presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga dhe Kryeministri Isa Mustafa kanë bërë homaje në varezat e familjes së në prekas, që të dy folën për rezistencen që bën kjo familje në kone luftës. Presidentja tha për mediat si janë shkuar sot në prekans për të shprehur nderimet institucionale dhe njerëzore për të gjithë sakrificën dhe kontributin që kanë dhënë të gjithë luftëtarët për, për pavarësin dhe lirin e këti vendi. E po ashtu edhe Kryeministri Mustafa, në prekast është gjendur për të bërë ndërimet si e ti si Kryeministër për luftëtarët e lirisë dhe familjes jashari si simbolje eksistences. Si pas Mustafës, familje jashari nuk janë vetëm simbolje eksistences, por edhe i pacjes. Me këtë rast nga të gjitha anët e botës në adres të kreut të shtetit të Kosovës kanë arritur telegrame urimi. Presidenti i Republikës së Shqipëris Bujar Nishani ka dërguar një mesaj shurimi Presidentes Republikës e Republikës së Kosovës Atifete Jahjaga. Kryetari i Partis Demokratike Shqiptare Mendu Thaci me këtë rastu ka njësur telegrame urimi. Kryetari të Parlamentit Kadri Veselit, Presidentes Atifete Jahjaga dhe Kryeministrit Tisa Mustafa kam vindje në thellë se zgjedhja juaj në kryet e kuvenit e Republikës të Kosovës do të kontribuoj për forcimin e matejshëm të institucionave demokratike të Kosovës dhe të avancimit drejt integrimit të plot euroatlantik. Kam kënajtësine veçant që në emrintim personal dhe në emër të partiz demokratike shqiptare, të juro juve dhe gjithë shqiptarve ditën e pavarësis me besim të plot për një të ardhme më të mirë për të gjithë shqiptarët, thuet në telegramurimin e mendu thacit. Kryetari i komunës së Gostivarit dhe nën në i BDI-s Nevzat Bejta ka uruar 7 18 shkurtin në ditën e pavarësisë së Republikës së Kosovës ne të të ne në emër të qytetarëve të komunës së Gostivanit dhe në emrin tim personal me rastin e 7 vjetorit të pavarësisë së Republikës së Kosovës shpreh urime vëllazërore për mbar popullin shqiptar urime e 17 shkurtit dita e pavarësisë Kosova jon ju urojmë mirëqenie për parim dhe zhvillim thuhet në telegram urimin Në kuadrë të festimeve për 7 vjetorin e pëvërsisë e Kosovës, lider institucional si dhe ata partijak kanë bërë homaje pra në të presidentit të ndjeri Ibrahim Rugova. Nga të gjithu tha se Rugova vuri themelit e shtetit të Kosovës, nga të gjithu tha se Rugova vuri themelit e shtetit të Kosovës, duke u vlerësuar lartë puna dhe kontributi i ti dhe në etapat rëndësishme të jetësimit të shtetit të Kosovës. Ndryshe, 7 vjetë pas shpalje së pëvërsisë e Kosovës, Kosova por balet me papunësin e madhe, me protestet arsimtarve, minatorve dhe mbitë gjitha me ikjene qytetarve nga vendi.